Në sallën e galerisë së arteve është mbajtur mbrëm programi kulturor artistik për fundvit si aktivitet tradicional që mban drejtoria për kulturë, rini e sport. Me çrast të bë dhe shpalja e vullnetarit të vitit nga sektori i rinis dhe shpalja e artistit të vitit nga sektori i kulturës. Fillimisht në formë vizuele është shpalosur një përmbledhje me aktivitetet realizuara kulturore e rinore gjatë vitit 2020. Me gjithë sfidat, thuhet se institucionet kulturore bashkë me komunitetin artistik kanë arritur që realizojnë rreth 140 aktivitete kulturore e rinore, të cilat u dhanë edhe përmes fotografive gjatë takimit. Komisioni për zgjedhjen e vullnetarit të vitit në bazë të vlerësimeve profesionale ka shpërblyer si vullnetare të vitit vullnetaren Alma Topalli. Ndërsa drejtoresha për kulturë, rini e sport Gjemile Murati ka thënë gjatë këtij takimi se si vjet aktivitetet kanë qenë mjaft të ndikuara nga rrethanat me pandeminë, por megjithatë artistët kanë arritur që me krijimet e tyre të japin më të mirën për publikun, prandaj edhe komuna e Rizajt ka vendosur që të nderoj njërin prej tyre me çmimin artisti i vitit. Megjithatë, unë po shfrytëzoj nga rasti, t'i falenderoj organizatat rinore, t'i falenderoj po ashtu vullnetarët e sektorit rinis, shoqatat kulturore dhe artistë të pavarur, me cilët e kemi pasuruar programin ton gjatë gjithë vitit dhe bashkëpunimet e mirëfillta që kemi pasur, kemi arritur pambarësisht rrethanave pandemike, ta pasuroj me aktivitetet tona të përbashkëta. Ne ju jemi mirënjohës, jemi munduar si drejtori dhe si komun që ju japim përkrajen maksimale e që po vazhdojnë dhe kjo përkraje. Po ashtu në këtë vit dhe sa i përket infrastrukturës është një fat i mirë që është filluar dhe ndërtimi i pallatit të kulturës e që do të jetë një zgjidhje të mirë për zhvillimin e gjitha aktiviteteve kulturore, për shoqatat kulturore dhe për artistë pavarur të komunës së Ferizaj. Po ashtu kemi investuar dhe në infrastrukturën ligjore dhe janë krijuar kushte më të mira për funksionimin sa më të mirë të sektorëve të drejtorisë së kulturës dhe njësive të saj. Edhe njëherë falënderit gjithëve për bashkëpunimin, me shpresë që viti 2029 të jetë një vit më i mirë dhe t'ju sjell shëndet, mirëqenie dhe shumë suksese. Pasi u shpalosën sukseset e secilit artist konkurues për çmimin artisti i vitit, artisti i vitit 2020 u shpall këngëtari i Ferizajas Mentor Haziri. Ai ka falendëruar institucionet komunale për vlerësimin duke premtuar angazhim të mëtutjeshëm për projektet e reja. Viti 2020 ka qenë një vit i jashtëzakonshëm, në kuptimin pozitiv dhe negativ, pse do të them pozitiv për shkak se unë si artist ka bënë më shumë ndrysh, kam reflektuar më artistikisht se sa hera të tjera. Dikon e kam bërë 3 videoklipe dhe njëra prej saj fiton çmimin si kënga më e mirë në mesin e gjithë këngëtarëve në Ulqin në netet e klipit shqiptar. Të mandosh të lërsu kështu unanimisht. Që duhet të themë është një këngë e cila thjesht e ka pru në pa unë në muzikës shqiptare dhe po ky çmim është definitivisht më i rëndësishëm për shkak se unë jetoj në Ferizaj edhe që thjesht unë si artist kam qef shumë e reflektuar dhe me inspiru gjithat atjert që duan të mirën me muzikë, sidomos edhe vullnetare që ishin para me, unë i kam shumë qef, shpresoj se gjithat ata kanë vlerësuar një kohë tjetër. Por falenderojm shumë i posaçëm shkon për drejtorinë për kulturë, rini dhe sport pasi që janë mënyrë shumë dhe moralisht për kraj, sepse bëni punë të jashtëzakonshme, edhe ju ftoj për një duart rokitje për sa bri pazitin dhe drejtoreshën Gjim Ilja Shabani, cilë unë i veçoj shumë për shkak punës që kam bërë këtyri vite. Falënderit shumë. Gjatë takimit të mbrëmshëm, Drejtoria e Kulturës ka nderuar me mirënjohje postmortum edhe Silke Liria Blumba, studiuese edhe dashamirë e kulturës shqiptare, Musli Berishën, shkrimtare gazetar të kulturës, Ibrahim Hyseni, njohës i trashëgimisë kulturore dhe Zeqir Zeka, aktor dhe Avni Shabani, gazetari kulturës e i sportit dhe udhëheqës i këtyre sektoreve.